Kjo e dil ka rikthyer lëkundjet e tërmetit ku më kryesori a shënuar rreth orës 2:20 të mëngjesit. Sipas të dhënave nga Instituti Gjeoshkencës, tërmeti ka qenë me një magnitud 4 të shkallës Richter me epiqendër në gjirin e Lalzit. Lëkundja është ndjerë në Tiranë duke rikthyer panikun tek banorët. Sizmiologu Lambro Duni thotë se lëkundjet vijojnë të jenë brenda parashikimeve, të cilat do të vijojnë edhe në periudhën e vijim, ndaj nuk ka vend për të shqetësuar. Sigurisht ka shumë agjenci në botë, në rajon që bëjnë vlerësimet e tyre. Ato japin njësi të ndryshme magnitude, magnitude varëvëllimore, magnitude të momentit dhe magnitude në sipas skalës lokale Richter. Ne përqendrohemi vetëm tek magnituda sipas skalës Richter dhe kjo në këtë rast ishte 4.0. Bile ka agjenci të tjera të rajonit, të cilat e kanë rrecuar edhe më të vogël, 3.7, 3.8 e tjera. Kështu që unë nuk mendoj se duhet të krijojmë një alarm. Deri në mesditën e së dielës janë regjistruar 11 lëkundje të cilat kanë qenë me një magnitud 3. Por sizmiologët i konsiderojnë ato një lajm të mirë pasi janë një tregues që toka po stabilizohet. Kto ligjërisht dhe statistikisht duhet të vinë gradualisht duke u zvogëluar, por ndërto, në këtë trend zvogëlues mund të ketë edhe ngjarje të tilla të cilat ndihen, kanë një masë të themi e thyen këtë rregull dhe kjo dukuri do të vazhdojë për një farë kohë, ndoshta edhe për disa muaj. Kështu që duhet të themi ta dim këtë veçori që kanë sjellje e tërmeteve të tjerë pas goditjes kryesore. Të gjitha lëkundjet janë regjistruar me epiqendër në detin Adriatik, kryesisht në Kepin e Rodonit dhe në gjirin e Lalzit.